Si rezultati i kërkimeve të kryera nga shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Shkodër dhe koordinimit të punës me shërbimet e policisë Gjirokastër me qëllim kapjen e shtetës të shpallin kërkim për rastin e datës 2 prill 2024, kur në një aksident rrogor në aksin Kulçyr-Permet humbën jetën të shtetas 7 emigrant nga Pakistani dhe drejtuesi i automjetit me të cilin transportoheshin ata në kundërshtim me ligjin u mundsua lokalizimin në Shkodër kapja dhe vënien pranë shtetasit SN 24 vjeç banues në Shkodër. Për këtë shtetas, Prokuroria Gjirokastrës ka nxjerr urdhër ndalimi për vepër penale ndihmë për kalim të palishëm të kufive e kryer në bashkëpunim. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se ky shtetas kundrejt pagesës ka organizuar në bashkëpunim me tre shtetas të tjerë drejtuesin e automjetit i cili humbi jetën në aksident dhe me shtetasit AG dhe RD të cilët u arrestuan me datë 3 prill 2024 transportimin e 7 emigrantëve nga Pakistani të cilët synojnë kalonin ilegalisht kufit me destinacion Shtetet e Bashkimit Evropian. Njoftën policia Shkodrës, ndërkohë 24 vjeçari dorëzua shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër për kryerjen e veprimeve të mëtejshme procedurale.